هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Vëllezër të nderuar musliman, mas pari Allahun Azza wa Jall e falenderojmë, falje dhe ndihmë vetëm prej Allahut kërkojmë, salavatet dhe selamet i çojmë për mivulën e pejgamberisë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e Kiametit. Thot Allahu Azza wa Jall: o ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun Azza wa Jall me një frikë si takon Allahut Azza wa Jall dhe mos vdisni ndryshe përveç se si besimtar. Gjithashtu thot: o ju të cilët keni besuar, thot Allahu Azza wa Jall, thoni fjalë të drejta se me të vërtet fjalët e drejta ja ndreqin juve punët, edhe Allahu Azza wa Jall ja fal juve gjunahet. Dhe sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall do t'i thojmë disa fjalë rreth dimri, mundësi për adhurim. Pasi që jena në këtë stin të dimrit dhe ndryshimi i stinëve është ligji i Allahut Azza wa Jall që e ka vënë Allahu Azza wa Jall atë ditë kur e ka kriju tokën edhe qiellin, edhe ligji i Allahut Azza wa Jall te krijesat nuk ndryshon. Ndryshojnë ditët edhe netët, edhe ndryshojnë stinët, edhe këto kanë një urtësi në veten e vet. Edhe Allahu Azza wa Jall ka lënë urtësitë e veta. Edhe çdo stin i ka ato fritet e veta që dallohet prej stinave tjera, edhe çdo stin i ka ato punët që dallohet prej stinave tjera, saqë edhe njerëzit i sheh kur vjen stina e dimrit, për shembull ato çamirën me tregti e ndryshojnë mallin, i hekin atë mallin e verës, e qesin mallin e dimrit për me shit jakna, bunda të dimrit, kundra trasha edhe kështu me radhë. Pasi që njerëzit mundohen që ta shfrytëzojnë, domethënë stinën, pse muslimant mos e shfrytëzojnë stinën edhe për diçka tjetër shumë më me rëndësi? Pse mos e shfrytëzojnë për me kënaqë Allahun Azza wa Jall? Se krejt jeta është që Allahun Azza wa Jall duhet na me kënaq me veprat tona edhe me përkushtu veprat Allahut Azza wa Jall edhe me bë veprat mira sa më shumë. Po jo në kohë edhe jo në vende që njeriu t'ja lehtësojnë me marrë se vape më shumë, edhe që njeriu t'ja lehtësojnë që me bë vepra ibadete, adhurime sa më shumë. Edhe kjo stin, pasi që ashtu Allahu Azza wa Jall e ka bë ligj që ditët shkurtohen edhe netët zgjatet, është e lehtë për disa lloj ibadetesh, për disa lloj adhurimesh që mundet t'i bëjë muslimani, pasi që është koha, domethënë e fladitshme, edhe ditët e shkurta, njëri mund të bëjë gjatë këtyre ditëve disa ibadete edhe nuk e merr vesh, për dallim prej verës që është koha e gjatë edhe ditët janë nxehta, edhe njëri i ka vështirë disa adhurime me i bë. E dimrit Allahu Azza wa Jall duke alshuar mëshirë për njerëzit e ka lënë që të jetë koha kështu. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për stinën e dimrit, ka thënë Eshita Rabiul Mu'min. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dimri është pranvera e besimtarit. Qysh kjo stin mu quajt pranverë? Quhet pranverë se muslimani nëse e shfrytëzon që me kënaqë Allahun Azza wa Jall është sikur pranvera për zemrën e tij. Gjithashtu
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që dimri është el ganime el baride. Ka thonë dimri është një ganimet, një plaçk apo një lavërdi e freskët, e mirë. Çdo send e freskët është e mirë, edhe frutat e freskëta janë të mira. Edhe çdo send i freskët është i mirë, edhe dimri për besimtarin që e shfrytëzon një tatë në adhurim ndaj Allahut azza wa xal, është sikur ai fruti i freskët, edhe është sikur ajo plaçka e freskët e mirë. Ka thonë Omeri radiallahu anhu, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për stinën e dimrit, ka thonë eshita ganimetul ubad. Ka thonë stina e dimrit është ganimet, është plaçk për ato që bëjnë adhurim shumë, për ato që bëjnë ibadet shumë, për ato ibadet gjitë që adhurojnë Allahun azza wa xal ditën edhe natën. Prandaj besimtari, muslimani, duhet që çdo herë ta ketë parasysh që të përfitojë prej stinëve dhe përfitojë prej kohëve dhe prej vendeve, edhe në atë mënyrë që ta kënaqë Allahun azza wa xal me veprat e tij. Edhe në këtë kohë besimtari duhet me qenë siçel, edhe duhet me shfrytzu këtë shans të mirë që i ka ardhur që me adhuru më shumë Allahun azza wa xal, me u përkushtue dinit Allahut azza wa xal më shumë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, innal mu'min kayyisun fatin. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet besimtari është që i shfrytëzon shancat e mira, edhe është siçel. Prandaj vëllezër të nderuar, të jena siçel dhe të jena që i shfrytëzojmë shancat e mira që na jep Allahu azza wa xal, dhe ta shfrytëzojmë këtë dimër me disa ibadete që do t'i cekim në vijim. Prej ibadeteve apo prej adhurimeve që besimtari ka mundësi ta shfrytëzojë në këtë kohë të dimrit është agjerimi nafile. Ai muaj i Ramazanit që e ka në obligim me agjeru ka kalu. Tash është koha ku njeri besimtari mund të agjerojë nafile më shumë. Prandaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e shita Rabiul Mu'min, ka thonë dimri është pranvera e besimtarit. Ka thonë tale lejlehu fe kame wa kasura neharuhu fe same. Është zgat nata e dimrit, edhe qohet besimtari dhe bën namaz nate, dhe është shkurtue dita, edhe besimtari e agjeron këtë ditë. E agjeron nafile për hir të Allahut azza wa xal. Kjo është një kohë ku koha është e freskët dhe është e fladishme dhe dita është shumë e shkurtë. Edhe besimtari, për dallim prej verës, kur është nxehtë edhe dita është e gjatë, këtë kohë e ka ma lehtë me agjeru. Dikush që ka borxhe që e kanë mbet prej më herët, ose dikush që s'ka borxhe me kryje, po e ka veç se me bëhen nafile, me agjeru nafilet, hanetejnte për shembull, sikur që ka agjeru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo me agjeru 3 ditë prej ditëve të bardha çdo muaj të hijretit, apo me agjeru më shpesh e kështu me radhë. Çdo ditë që agjeron është në të mirën e besimtarit nëse agjeron. Ka thonë Ebu Huraira radiallahu anhu, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ela edullukum alel ganim el baride, ka thonë atë ju tregoj për një plaçk, për një lavërdi të freskët të mirë. Ato i kanë thonë po, gjithsesi na trego. Ka thonë Ebu Huraira radiallahu anhu, ka thonë esawm fi shita, ka thonë plaçka e freskët është agjerimi në muajin apo në stinën e dimrit. Agjerimi në stinën e dimrit është, do me thonë, që bje shumë dobi për besimtarin, edhe është letë për to, as nuk e mundon. Gjithashtu, prej veprave tjera që mundet i shfrytëzoje muslimani dhe të adhuroje Allahun azza wa xal në këtë stinë, është edhe namazi i natës. Namazi i natës ka vlerat shumëta gjatë tër vitit, edhe besimtarit duhet që t'ja baje vetit sa ka mundësi, t'ja baje si obligim, pa ja ba Allahu azza wa xal obligim, se na e dim që namazi i natës është sunet prej suneteve të forta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që është sunet, është mirë që besimtari këtë sunet me u mundu me e qunë vend sa ma shumë. Gjatë tër vitit, po në këtë kohë, kur nata është e gjatë, edhe trupi e merr atë çka ka nevojë për me pushu. Trupi pushon sa don, pastaj jet një pjesë ku njeri duhet t'ja kushtojë Allahut azza wa xal, edhe ta daje një pjesë natës për me bën adhurim. Qofse është edhe 2 rekate, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë punë më të mira, veprat më të mira
janë ato të cilat janë pak, mirë po janë të vazhdueshme. Për shembull, 2 rekate me i fal nuk janë shumë. Janë pak, mirë po nëse i ban tan dimnit, që ato kurrëherë nuk i lën asnjë natë, ajo është te Allahu Azza wa Jall, ditët janë që vijnë një pas një dhe janë shpesha, edhe sevapet janë të shumta tani te Allahu Azza wa Jall. Transmetohet nga Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, njëri prej 6 muslimanëve të parë që e ka pranuar Islamin në Mekë duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Abdullah ibn Mas'udi, marhaban bish-shita, ka thon mirë se vjen oj stina e dimrit, tanzilu fihi al-baraka, zbritën në kestin bereqeti. Qysh me zbrit bereqetin kestin, ka thon yatulu fihi al-layl lil qiyam, zgjatet në kestin nata për me u fal namaz nate, për me fal namaz nate, o yaksuru fihi an-nahar lis-siyam, dhe gjithashtu shkurtohet dita për ato që dojnë të agjerojnë nafile. Transmetohet nga Hasan el-Basriu rahimahullah, i cili është kon njëri prej tabiinëve, do me thonë gjenerata pas sahabeve që kanë ardhur. Ai ka qenë edhe prej dietarëve të tabiinëve, ai ka mri shumë sahabe të mëdhoj edhe ka marrë dituri të ato, si për shembull te Abdullah ibn Mas'udit, Abdullah ibn Abbasi edhe të tjerët. Ai ka thonë: "Ni'ma zamanul mu'min ash-shita", sa kohë e mirë për besimtarin është dimri. Lejluhu tawil yakumuhu, natën e ka të gjatë edhe besimtari falen namaz nate në dimër, wa naharuhu qasir yasumuhu, edhe ditët janë të shkurta edhe i agjeron. Gjithashtu prej veprave tjera që besimtari duhet të shfrytëzojë në kestin të vitit është edhe leximi i Kuranit apo mësimi i Kuranit, pasi që në këtë kohë njeri ka më shumë kohë edhe mujtet me pushu edhe nata është e gjatë, është mirë që me marrë e me lexu sa më shumë Kur'an, pasi që njëri prej dietarëve ka thonë: o ju që e keni Kur'anin, o ju posedust, o ju bartësit e Kur'anit, tale lejlukum li qiraatikum faqra'u, ka thonë është më zgjat nata e dimrit që ju të lexojni më shumë Kur'an, ka thonë prandaj jepni më shumë mund këtë edhe lexojni më shumë Kur'an. Është mirë që këtë kohë me shfrytëzu besimtari, pasi që vjen ndoshta prej pune, edhe pastaj ka kohë me pushu edhe me marr me lexu, edhe me shfrytëzu këtë kohë me lexu sa më shumë, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el hasanatu bi ashri amthaliha, ka thonë e mira te Allahu Azza wa Jall shpërblehet 10 fish. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush e lexon një shkronjë prej Kuranit, i ka 10 sevape, 10 shpërblime. Ka thonë nëse e lexon elif lam mim vesh, ka thonë 3 shkronja 30 sevape. Elifin 10 sevape, lamin 10 sevape, mim ka thonë 10 sevape. 3 shkronja 30 sevape. E sa më shumë të lexojë njëri shkronja, hala më shumë ka sevape. Prandaj ta shfrytëzojmë këtë kohë dhe të lexojmë sa më shumë Kur'an dhe të mësojmë sa më shumë Kur'an për ato që dojnë me mësu përmendsh, që të marrëmi sa më shumë sevape. Gjithashtu mos e harrojmë edhe një sen shumë e rëndësishëm vëllezër, që është me mësu fëmijët ton Kur'an këtë kohë, pasi që jena më të lirë kena kohë, më shumë mu marr me fëmijët edhe me këshir sa kanë mësu Kur'an, sa din me lexu, edhe më u kontrollu që ato që i kanë mësu përmendsh. Për shembull, mujna me bë me fëmijët me mësua çdo natë diçka prej sureve, 10 suret e fundit, për shembull prej te Elem Tarakefe, edhe te poshtë deri te surja Kul A'udhu Birabbin Nas. Edhe me mësua për natë me fëmijët ose çdo ditën natë me mësu ka një sure, ose me bëhe për 2 natë me mësu ka një sure. E sheh që për një kohë të shkurt fëmijët i mësojnë të çato 10 suret, që ato kanë me u desh për namazin, që tanë jetën e vet ai ka me fal namazin. Bile spaki që shtojke edhe një hoxh, të bofna sebeb që ne t'jena të parit që jam mësojmë fëmijës tonë surën el-Fatiha, elhamdulillahi rabbil alamin. Se surën el-Fatiha ka me përdor fëmija pasi që të rritet edhe t'i bëhet namazi obligim për çdo namaz edhe për çdo rekat. Njeri nëse i falen krejt sunete gjatë ditës, edhe krejt farzet, edhe namaznate falen, parafërsisht i bjen mu fal dikun te 40 rekat gjatë ditës edhe natës. Edhe nëse fëmija e mëson prej teje surën el-Fatiha, ka me e lexu mas paki 40 herë në ditët. Bëma ki edhe ma shumë dhe i bjere me e lexu, mas paki 40 herë në ditët. E kur ta mësoj 40 herë në ditët, prej teje, çdo herë që e lexon ai,
të vjen një pjesë e shpërblimit edhe teje automatikisht. Pa i alip Allahu Azza wa Jall, pa e bën një jetë fëmia me ta çu ty, ta çon Allahu Azza wa Jall shpërblimin e surës El-Fatiha në shpërblim për atij shpërblimit që ja lexon fëmia jot. Prandaj të bëhesh ti i pari që ja mëson çast surë fëmijës tënd ose ja mëson surë të tjera fëmijës tënd në këtë kohë. Gjithashtu, prej veprave që mund të shfrytëzojë besimtarin këstin të dimrit është edhe leximi, që para ato që janë në për shkolla të mesme apo në për fakultete, të lexojnë në këtë kohë më shumë, të përgatiten për provime nëse kanë, ose nëse s'kan provime të përgatiten me libra, do me thonë për gjatë vitit që duhet me mësu. Ose nëse, për shembull, dikush që ka familje dhe që ka fëmijë dhe ka grua dhe të afërmit e vet, është mirë që më ia bë obligim vetes edhe me marr me lexu ndaj libër. Përveç librave tjera të shkollës. Për shembull, ndaj libër fetare, mundet për shembull me e marr librën Riyadus Salihin, që është e përkthime edhe shqip, që e ka shkruajt Imam Neveviu rahimahullah, që është libër, do me thonë e vogël, edhe është libër që ka shumë tema interesante, ka brenda lloj tituj, ka për sjelljen e mirë, ka për selamin, ka për vlerën e namazit natës, ka për vlerën e agjërimit nafile, ka për shumë tema aty shtjellohen. Edhe është mirë me e marrë këtë libër edhe me e bëhe që me e lexu me familjen bashkarisht, më mbledh në sallon, bazdarke, krejt familja, edhe me lexue me zon, për shembull prindi, edhe me e bëhe çdo ditë net, që mos më u bëhe fëmijëve, do me thonë dosadnë, mos më mërzit, atëherë se e bën që me lexu çdo ditë net ka një 15 minuta apo 20 minuta. Që kjo me vazhdu, se nëse bëhet shumë për një ditë me lexu shumë, ai i vjen mërzi edhe e lën. Kështu ka 15 minuta 20 nuk mërzitet. E lexon një kapitull apo i lexon 5 hadithe apo 10 hadithe, e në shet që gjatë kohës për një muaj di kimë lexu shumë hadithe, kimë ndëgju shumë hadithe të reja prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, aty nuk e vren se veç 15 minuta ja ke kushtu. Nuk janë kur gjao 15 minuta me ja kushtue me lexue një libër sikur që është libri Riyadus Salihin, që do me thonë kopshtet e njerëzve të devotshëm. Gjithashtu prej veprave tjera që është mirë me i shfrytëzue në këtë kohë të dimrit, është edhe prezantimi në përderse në për xhamia. Tash në plot xhamia prej xhamiave qytetit, edhe në këtë xhami ka derse javore, ka derse për shembull Hoxha Sadullah Bajrami çdo dille, që i mban derset për grupet e devijume, edhe ka derse çdo shtunë Hoxha Dhulkaner Ramadani, edhe derse tjera që mbahen mërkurave, të mortave, kështu me radhë. Domethënë është mirë që më ia bë vetit obligim që me shku me prezentuna për derse, edhe me marr dituri prej xhallardhëve, edhe me përfitu edhe me mësu sa më shumë prej dinit Allahut Azza wa Jall. Se njeri kur mëson e din çish adhuron Allahun Azza wa Jall. Kur s'din çish me adhuru Allahun Azza wa Jall. Ndoshta për një punë shumë të vogël i duhet shumë më u kujtu, shumë më mundu veten, a kur e din, ndoshta let e kalon punët. Prandaj mos na vjen mërzi, mos pritojmë dhe të prezantojmë sa më shumë në përderse, pasi që tash është koha e lirë, edhe derset mohon si zakon mas namazit jacis. Edhe mas namazit jacis njeri s'ka çka bën apo s'ka ku shkon, kështu që nderse më mirë kalon kohën edhe mëson prej diturisë që i ka zbritur Allahu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që e transmeton Imam Tirmidhiu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dunjaja dhe krejt çka ka në dunjë është e mallkume. Illa dhikrullah. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç, domethënë krejt është e mallkume përveç përmendja e Allahut Azza wa Jall, dhikri, me thon subhanallah, me thon alhamdulillah, me thon Allahu akbar, e kështu me radh, e gjithashtu ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam wa aliman aw mutaalliman, edhe një vend, do me thon krejt janë të mallkume, edhe një vend që mësohet dituria, një mësues që ja mëson diturin, nuk është i mallkum, edhe ato që e marrin diturin, do me thon nxënësat e diturisë nuk janë të mallkum. Çka është qëllimi i këtij hadithit që e ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dunjoja është e mallkume përveç mezhliset që ka mirë dituria, është për qëllim se dunjoja njerin e largon prej përmendjes Allahut Azza wa Jall, e largon prej Allahut Azza wa Jall, e largon ndoshta në herë prej namazit, e largon ndoshta në herë prej agjërimit, e largon prej veprave të mira, se njeri e ke po të humor me dunjo, ka në herë e haron qëllimin e krijimit, ka në herë e haron Allahun Azza wa Jall.
a duke u marrë me dituri, njeri kur nuk e haron Allahun azza wa xal. As ditën e Kiametit, as nuk e haron takimin me Allahun azza wa xal. A duke u marrë me dunjë, hotamri që këtë punë, hotamri çat punë, hotamri që këtë njeri, tamri çat send, domethënë e haron Allahun azza wa xal edhe haron ditën e Kiametit. A duke u marrë me dituri, duke prezantuar në për derset diturisë në për xhamia çdo javë apo më shpesh, domethënë ka 2-3 herë në javë, atëherë nuk e haron Allahun azza wa xal, dhe çdo herë ka në kujtim, çdo herë ka në mendje Allahun azza wa xal, e në çdo herë ka në mendje daljen para Allahut azza wa xal ditën e Kiametit. Kjo është për qëllim. Prandaj dunjaja është e nënçmuar në këtë hadith, e jo e mallkume, domethënë është për qëllim nënçmimi se të largon prej Allahut azza wa xal, e nuk është për qëllim domethënë mallkimi, largimi prej mëshirës së Allahut azza wa xal. Se në dunjë ka derse dituris, ka domethënë njerëzit që falin namaz, ka xhamia që përmendet Allahu azza wa xal, që jepet ezani dhe që thirret ikameti, domethënë këto vende nuk janë të mallkume, po janë të mallkume ato vendet që në ato hidhrohet Allahu azza wa xal, që bëhen harame, edhe që domethënë Allahu azza wa xal nuk është i kënaqur me to. Gjithashtu prej veprave të mira që mundet të shfrytëzojë besimtari në kestin të vitit është edhe vizita e të afërmive. Lidhja familjare është një prej veprave që feja na nxit që duhet ne të mbajmë këtë lidhje, që ti vizitojmë të afërmit, të vizitojmë migjallar, dajallar, të çka kena të afërm, edhe të mbajmë raportet e mira me ato. Prandaj ta shfrytëzojmë për shembull atë kohën kur është pushimi dimror, një kohë që jena të lirë, edhe nuk kena as punë, ndoshta as mësim me shku në shkollë, shkojmë të vizitojmë të afërmit. Nëse janë larg me shku me vizitue dajallart apo dikant të afërm që e kena, që mos me hub atë lidhjen familjare që na ka bëu Allahu azza wa xal që të jenë atë lidhje ndër medveti. E kjo është një shkak, kjo është një rast i mirë që njëri mund ta përfitojë prej kësaj kohe edhe ta mbajë lidhjet e veta me familjen e vet. Gjithashtu, edhe një vepër do e cekë dhe me këto do e përfundoj që është mirë njëri që të mundohet sa ka mundësi ta bëjë, domethënë në këtë kohë dimnit për ato që kanë mundësi, është një udhtim për në umre. Për shembull, umra është një prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të forta. Edhe është mirë që muslimani kur të ketë mundësi që me bë umre, që tutë ne, nëse tash në kohën e dimrit është ftoft dhe është temperatura në minus, atje në Mekke ku bëhet umra, atje është koha e fladitshme e mirë. Atje tash parafërsisht temperatura është 27 gradë, 28, parafërsisht. Domethënë atje tash është fllad, nuk është as shumë nxehtë, por nuk është as shumë ftoft sikur këtu te ne. E nëse njëri shkon në Mekke edhe ndryshon spaki ambientin, edhe shkon në spaki i sheh musliman, si adhurojnë Allahun azza wa xal, si bëjnë tavaf rreth Ka'bës, si falen, e sheh musliman pe krejt vendeve, i sheh musliman të bardhë, i sheh musliman të zi, i sheh musliman të kush, i sheh musliman pe krejt vendeve, e ne i sheh si krejt këto musliman i ka takue, domethënë adhurimi Allahut azza wa xal, i ka takue umra, i ka takue tavafi rreth Ka'bës, e ne i shtohet imani, se për qëllim këtë këtyre veprave, vëllezër, është shtimi i imanit, është me u afru nga Allahut azza wa xal. Qëllimi i këtyre veprave që i përmendëm është që njeri të jetë sa më afër Allahut azza wa xal dhe çdo send ta bëjë në favor të vetes, edhe çdo send muslimanit mundohet ta ketë që me atë punë, edhe me atë kohë, edhe me atë vend të afrohen nga Allahut azza wa xal, edhe këtë stin ta shfrytëzoje për me u afru Allahut azza wa xal, edhe për me shtu imanin, edhe për me qenë Allahu azza wa xal razi. Unë përfundoj lut Allahun azza wa xal që Allahu azza wa xal na mundson që të shfrytëzojmë çdo herë kohët edhe vendet ku është Allahu azza wa xal i kënaqet, dhe të shfrytëzojmë kohën tonë në mësimin e diturisë dobishme dhe në veprimin e veprave që na bëjnë dobi para Allahut azza wa xal, dhe lut Allahun azza wa xal që të na takon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam atë ditë dhe që të pim ujë nga dora e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.